Parathënie. Ky libër është një homazh për një figurë të shquar të historisë sonë, heroi Gjok Shqiptari. Këtë vit, me rastin e 62 vjetorit të tij, ne, nxënësit e klasës së 6A, kemi vendosur të krijojmë këtë libër për të nderuar jetën dhe veprën e tij. Nëpërmjet këtij libri, do të mund të njohim më shumë rreth sakrificës dhe guximit të një njeriu që dha gjithçka për atdhenë e tij. Gjok Shqiptari ka lënë pas një trashëgimi të paharrueshme dhe një shembull të jashtëzakonshëm të atdhedashurisë dhe heroizmit. Me anë të këtij libri, ne duam të kujtojmë historinë e tij dhe t'i bëjmë ato më të afërta për brezin tonë të ri. Kemi përfshirë informacione rreth jetës dhe veprës së tij, poezi, ese, krijime letrare dhe ilustrime që pasqyrojnë ngjarjet më të rëndësishme dhe momentet kulmore të jetës së Gjok Shqiptarit. Ky libër është një dhuratë e vogël për heroin tonë dhe një mundësi për të mësuar më shumë për një njeri që e deshi pa kushte Shqipërinë. Shpresojmë që leximi i tij do t'ju frymëzojë, ashtu siç na ka frymëzuar edhe ne gjatë krijimit të këtij projekti. Ky libër nuk do të ishte realizuar pa udhëheqjen e mësueses Behare Fero. Gjok Shqiptari lindi në Mokër të Pogradecit. Ai ka qenë atdhetar dhe mësues i përkushtuar i gjuhës shqipe. Gjok Shqiptari shpërndante libra shqip për të përhapur gjuhën shqipe në rrethin e Pogradecit. Ai cilësohej si korrieri i gjuhës sonë. Ai u kap në vitin 1908 nga armiqtë e kombit dhe u dogj i gjallë, madje gjatë asaj kohe u kërcënuan me jetë dhe shumë mësues të tjerë. Për nder të Gjok Shqiptarit dhe punës së palodhshme që bënte, iu vendos emri i tij shkollës sonë në qytetin e Pogradecit. Në epikën legjendare, Gjok Shqiptari është një ndër trimat. Ai paraqitet si burrë i fuqishëm, i besës dhe i nderit, që lufton gjithmonë për të mbrojtur trojet shqiptare dhe shokët e tij. Gjoka përfaqëson figurën e heroit popullor. Duke vënë emrin Gjok Shqiptari në shkollën tonë, të gjithë ne si komunitet nderojmë përpjekjet e tij për edukim dhe identitet kombëtar. Ai është simbol i arsimimit dhe dashurisë për Shqipërinë.